Kryeministri Rama duhet të sqarojë nëse është në dieni të shfrytëzimit të infrastrukturës së ushtrisë për trafik të lëndëve narkotike. Kërkesa vjen nga kreu i opozitës Lulzim Basha. Çështja kryesore që nuk mund të ikë është: Zoti kryeminist, a ke apo jo informacion për përdorimin e mundshëm të infrastrukturës ushtarake për trafik narkotikësh? Nëse ke, çfarë masash ke marrë? Kjo tashmë është një pyetje, jo vetëm opozitës, por është pyetje opinionit publik. Jam i sigurt që është një pyetje që do ta ndjekin me shumë interes dhe partnerët tan. Është në dinjitetin e Shqipërisë si anëtare të NATO-s, është në dinjitetin e forcave të armatosura që e kanë fituar vetë dhe që e kanë pavarësisht prej sindromave të vitit 0 të kësaj administrate, që të përgjigjet dhe të marrë përgjegjësi kash i kësaj pyetje dhe detajeve që janë të lidhura me këtë pyetje. Refuzimin e një seance dëgjimore në Komisionin e Sigurisë, të kërkuar nga opozita me ministren e Mbrojtjes Kodheli, Basha i konsideroi si antiligjore, por tha se opozita nuk do të hesht. Heshtja apo akoma më keq, refuzimi për të përgjigjur, apo akoma më keq, krijimi pengesave artificiale dhe antiligjore, si në rastin e zotit Braho, vetëm sa shton peshën dhe barrën e dyshimit dhe nuk ndihmon as pak në transparencën dhe daljen e përgjegjësive të gjithsekujt. Akoma më pak e ndihmon këtë taktika e vjetur dhe dal boje e hapjes së 100 çështjeve tjera, shumica prej cilave të pavërteta me shpresën se opinioni publik do të ngatrohet si një fëmijë i vogël dhe do të harrojë çështjen kryesore. Kryetari Demokrati bëri këto deklarata pas një takimi pune me ambasador të vendeve të Bashkimit Evropian dhe përfaqësues të ambasadës amerikane dhe prezencës së OSBE-s në Tiranë. Sipas tij, Shqipëria meriton statusin e vendit kandidat, por problemet që qeveria ka me shtetin e së drejtës mbeten aktuale. Duke ndarë qartësisht këtë çështje nga stoku i problemeve që majoranca dhe qeveria kanë krijuar dhe po krijojnë raport me shtetin ligjor, demokracinë, institucionet e pavarura, sistemin e kontrollit dhe balancave dhe ndarjen e pushteteve në Shqipëri, që janë probleme shumë serioze dhe shumë shqetësuese, për cilat opozita nuk mund të heshtë, as të pretendoj se nuk ekziston. Në 15 vjetorin e eksodit kosovar, Basha tha se nuk ishte marrë një ftesë për ceremoninë e organizuar në Kukës.